Analisti i njohur Frok Çupi ka komentuar situatën politike në vënd, ndërsa ka analizuar me detaj lëvizjet e fundit të presidentit në Ike Ilir Meta dhe ish kryeministrit Sali Berisha, përfshi edhe lakimin e emrave të tyre në shumë afera korruptive dhe kriminale. Gjatë një interviste për Gazetën Sot, analisti Çupi theksoi se dëshmia e Dumanit se Meta ka gisht në vrasjen e vëllait të ish-deputetit të Partisë Socialiste ka të vërteta brenda saj që duhet merre në konsiderat nga autoritetet e veçanërisht ato ligjzbatuese, ndërsa shtoi se presidenti në ikje me eliminimin e vëllait të ish-deputetit socialist Arben Doka mori hak për Monika Kryemadhin. Sipas tij, Meta bashkë me Berishën janë gati të vënë zjarrin Shqipërisë me ndihmën e rusëve dhe vendeve jo mike me SBAB. Nga ana tjetër, Çupi u shpreh se presidenti Meta dhe ish-kryeministri Berisha shkuan në Azerbajxhan për të përgatitur terrenin për azil në një vend që nuk kontrollohet nga SBAB, ndërsa mes të tjerash theksoi se kjo dyshe e korruptuar deri në dhëmb është pjesë e krimit azer që urdhëroi vrasjen e bankierit Artan Santo. Po jetojmë fundin e një epoke të tmerrshme, po shkojnë gangsterët e pushtetit të vjetër, po shkojnë vrasësit. A shikoni, ka mbetur fjalori vret e vrasës vetëm te dy njerëz, Berisha e Meta. Nuk ka asnjë komb tjetër në botën e qytetëruar ku lideri është edhe vrasës. Ta kanë vrarë njerëz e prap na dalin para syve. E kuptoni sa keq ishim. Tani kemi aleat të vërtet Amerikën që po na shpëton, ndryshe nuk do të shpëtonim kurrë. Kemi fat që më në fund e identifikuam kancerin e gjithë Shqipërisë. Ky quhet Ilir dhe Sali. Është puna jon të mbyllim dyert e dritaret dhe të lëm jashtë kriminalët, shprehet Çupi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.